Për të parën herë në historinë e Maqedonisë së Veriut, shqiptarët do të kenë mundësinë për të pasur një kryeministër shqiptar, edhe pse kjo do të arrijet 100 ditët e fundit të mandatit 4 vjeçar të qeverisë së krijuar nga alianca mes LSDM-s dhe BDI-s. Deklaratat erdhen pas ditën e së martes, pas takimit të fundit të zhvilluar me Zoran Zaev dhe Ali Ahmetit. Marrëveshja erdhi si rezultat i zgjedhjeve të parakohshme të mbajtura me 15 korrik, ku shqiptarët arritin një rezultat historik me 33 deputet. E majta e Zaev, edhe pse parti e parë, nuk siguroi dot mandatet e duhura për qeverisur e vetme. Të dy liderët deklaruan se marrëveshja ishte në të mirë të vendit dhe fokusi i tyre do të ishte marrja masave të duhura në luftën anti-Covid. BDI do të ketë sërish kryetarin e kuvendit, post i cili do të mbahet nga Talat Xhaferi edhe për një mandat të dytë. Gjithashtu, BDI-a do të ketë edhe postin e zëvendës kryeministrit. Të dy kryetarët e partive nuk e zbuluan pjesën tjetër të marrëveshjes, që ka të bëjë me ndarjen e posteve, ku BDI do të drejtojë disa ministri. Ata kërkuan që të bëhet durim, derisa të kryen konsultimet e nevojshme me strukturat e partive të tyre.